2019. Ministria e Punëve të Brendshme e ka dënuar ndalimin e qytetarëve në pikat kufitare të Serbisë dhe kërkon lirimin e menjëhershëm të tyre dhe të zyrtarëve policor të ndaluar. Në një komunikat për media, MPB thot se Serbia ka aktivizuar metodat e saj të hakmarrjes, duke keq trajtuar qytetarët pas fitores së Kosovës në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës. Ky akt i Serbisë duke i undaluar lëvizjen dhe duke maltretuar për mbi 20 orë qytetarët tanë, pa dallim moshe dhe gjinie, shkel çdo normë njerëzore mbi të gjithasht shkelje flagrante e marrëveshjes për lirinë e lëvizjes mes Kosovës dhe Serbisë, thuhet në komunikat. Ndërkohë nga Ministria e Punëve të Brendshme, bën me dije se është duke u mbajtur në ndalim pa asnjë sqarim edhe zëvendës drejtori i policisë së Kosovës nga radhët e komunitetit serb Dejan Janković, si dhe katër zyrtar të tjerë policor.